Një ditë pas protestës marshim kundër ligjit të miratuar në parlament për shëmbjen dhe ndërtimin e një teatri të ri kombëtar, jo shëmbjes, jo shkatrimit. Partia Demokratike denoncoi me kronologji ato që quan aferën shumë vjeçare të kryeministrit Rama. Sipas prologaritjeve të ekspertëve, fitimi i përgjithshëm i planifikuar nga Edi Rama nëpërmjet skemës mafioze të grabitjes së pronës publike, duke shëmbur teatrin kombëtar për të ndërtuar 6 kulla, është të paktën 205 milion euro. Është ky fitimi marramendës i klientit të kryeministrit dhe ati vetë, thekson Vokshi, ajo që ka angazhuar Edi Ramën në plotësimin e kësaj skeme të vënë në jetë prej 20 vitesh. Që ku ka marrë pushtet në vitin 1998, kur u bë ministër kulture, Edi Rama caktoi se godina rrezikohej nga zjarri dhe urdhëroi mbylljen e sallave të shfaqjeve. Dhamë qira me 1 dollar metrin katror, ambiente të ndryshme të teatrit kombëtar, i cili u kioskozua, u kthye në bingo dhe bar kafe, duke e zhytur teatrin në borxhe për shkak të lidhjeve të palishme të bizneseve të Ramës brenda teatrit kombëtar. Ishte koha kur Pandeli Majko ishte kryeministër dhe u doli në krah artistëve, thekson Partia Demokratike, të cilët kërkonin rikonstruksionin e teatrit që bazuar në studimet e kohës kushtonte vetëm 1 milion dollar. Edi Rama, ministër kulture, devijoi qëllimshëm çdo fond nga buxheti i shtetit apo fond të donatorëve të destinuar për teatrin për projekte të tjera personale. Këtë gjë e bëri edhe si kryetar bashkie. Në vitin 2002 nisi promovimin e idesë së ndërtimit të teatrit me koncesion, thekson Celia Blu. Por kjo u zmbraps nga protestat e artistëve, për t'u rikthyer vetëm sot kur në krye të Bashkisë Tiranë është Erjon Veliaj. Në planin e përgjithshëm vendor të Tiranës në vitin 2017, ndryshe nga të gjitha zonat e tjera ku sipërfaqja e ndërtimit, koeficienti i shfrytëzimit dhe numri i katëve për çdo ndërtesë është i përcaktuar qartë, për zonën ku është teatri, gjithçka u la e hapur që ta vendoste vetë Edi Rama në bazë të interesave të tij financiar. Kjo më njëherë pas vendimit të Këshillit të Ministrave të vitit 2016, theksojnë demokratët, përmes së cilit Edi Rama vendosi përgjysmimin e çmimit të truallit në zonën e teatrit, në mënyrë që të përmbushte skenarin e vënë në lojë gjatë gjithë viteve të tij në pushtet.